Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Fruti që po i abit të gjithë e konsumoni çdo mëngjes për 30 ditë dhe do zgjidhni problemin tuaj më të madh. Fiku, fruti i parajsës e cili ripërtërim forcon dhe ruan shëndetin, madje fshin edhe rrullat. Mund të ofrojë përfitime të larmishme shëndetësore dhe të ndihmojë gjithashtu edhe në trajtimin e një sër komplikacioneve. Fiku është një nga frutat më të mirë që konsiderohet si shumë i rëndësishëm i shëndetit tuaj, sidomos në periudhën e verës, ku ai arrin të japë rezultatet e duhura ushqimore edhe në parandalimin e një sër komplikacionesh. Fiku është një nga produktet më të mira për shëndet, dhe si pas ekspertëve të Bright Side do të rendisim përfitimet kryesore që do të merni nga konsumi i tij në dozat të përditshme dhe vlerat që ka ai për shëndetin tuaj. Fiku është një frut që ka përmbajtje të larta të magnezit. Magnezi është një nga elementët bazë që mbron sistemin ton nervor edhe kundër problemeve të stresit, dhe si i tillë mund të rrisë vlerat të trupit dhe të parandalojë gjithashtu edhe problemet tuaja imunitare. Ai është një nga produktet më të mira ushqyese. Ai është shumë i rëndësishëm për shëndetin tuaj të kockave dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Prandaj, edhe ekspertët vazhdimisht sugjerojnë konsumimin e tij në dietën tuaj të përgjithshme. Fiku ka përmbajtje më të lartë të magnezit më shumë se sa frutat e tjerë, dhe si e tillë mund të rrisë vlerat e trupit dhe të parandalojë gjithashtu komplikacionet e tij. Fiku është i pasur me kalium, me kalcium, me hekur, fosfor, bakër, vitaminën B6, C dhe beta-karoten. Përmbajtja shumë e ulët e yndyrnave dhe përmbajtja lartë e fibrave më shumë se cilido frut ose perim tjetër është një arsye kryesore përse fiku duhet të konsumohet çdo ditë në dietën tuaj ushqimore. Gjithashtu, fibrat që përmban fiku ndihmojnë edhe në lehtësimin e problemeve të tretjes, ulin kolesterolin, ndërsa tripofani ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut dhe problemeve tuaja të pagjumësisë. Përqindja e lartë e fibrave natyrore tek fiku ndihmojnë gjithashtu edhe në përmirësimin e shëndetit. Fiqë të përmbajnë vlerat të larta të sheqernave natyrore, që i sigurojnë në trupit të punojë më shpejt dhe të paralajmërojë dhe të klasifikojë më mirë informacionet. Kështu ai është një nga produktet më ushqyese për shëndetin, dhe si e tillë mund të rrisë vlerat e tij duke parandaluar komplikacionet dhe duke sjellë rezultate konkrete pozitive në dobi të trupit. Fiku i siguron trurit tuaj të punojë më shpejt dhe të pranojë dhe klasifikojë informacionin. Fiqtë janë një burim shumë i shkëlqyer i shumë ushqyesve dhe gjithashtu një vakt praktik dhe i vlefshëm për atletët reaktiv dhe për profesionistët. Ndërsa në kombinim me produkte të arrave mund të shërbejë si një meze ideale. Çaji i fikut shëron sëmundjet e mëlçisë, fytit, organeve të frymëmarrjes, gurve të tëmthit dhe të fshikzës. Ai përmban dhe sterole bimore për të cilat është dëshmuar se ka efekte të dobishme në nivelin e sheqerit në gjak. Sterolet bimore, si lanosteroli dhe sigmasteroli, të cilat i përmbajnë fiqt, lidhen me molekulat e kolesterolit në zor dhe kështu pengojnë absorbimin e tij. Studime të shumta kanë zbuluar se komponentët efektiv të mundshëm gjithashtu tek fiku e pasurojnë në dietën tuaj dhe ndihmojnë në rritjen e përfitimeve të larta ushqyese në parandalimin e një sër komplikacioneve. Sterolet bimore që gjenden të fiq janë një ndihmë efektive në mbrojtjen e trupit, në parandalimin e komplikacioneve dhe në sjelljen e rezultateve konkrete pozitive në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Sterolet bimore sigurojnë në trupit edhe një lidhje me molekulat e kolesterolit në zor dhe kështu pengojnë absorbimin e tyre. Studime të shumta kanë zbuluar se komponentet efektiv që gjenden tek fiku janë shumë të mirë edhe për të rezistuar problemeve të prostatës dhe atyre të lëkurës. Fiku i freskët përmban deri në 80% ujë dhe 60% sheqer natyror, kështu që dobia e konsumit të fikut është shumë fisht, ashtu si dhe mënyra e konsumit të tij, citon në WebMed. Shija e ëmbël e fikut përshtatet shumë mirë edhe me shijen e kripur si djathi i deles ose dhe produkte të tjera pikante, të cilat mund të shtohen në dietën tuaj për të rritur vlerat, për të parandaluar komplikacionet dhe për të siguruar një mbrojtje më të mirë efektive për trupin dhe për imunitetin tuaj.
Fiku është një nga frutat sezonal më të shishëm me benefite të shumta shëndetësore, citon WebMed. Benefitet e fikut janë të shumta duke filluar nga trajtimi i problemeve të kapslëkut, diarreja, kolla, bronkiti, astma, tensioni dhe problemet të tretjes. Fiqët e përmbajnë një numër të madhë të mineraleve, të fibrave dhe sheqernave naturale, të cilat janë mëse të domosdoshme për organizmin në parandalimin e komplikacioneve të tyre. Por sipas studimeve të bëra për benefitet e fikut, kanë treguar se ky frut shërben edhe si një qetësues i zorrës për të trajtuar problemet e diarres, konstipacioni dhe gjithashtu në përmirësimin e tretjes. Prania e kalciumit dhe mineraleve të tjera kontribon në shëndetin e kockave, duke mbajtur ato më të forta dhe duke parandaluar osteoporozën. Kurse prania vitaminës A dhe vitaminës K shërben në luftimin e inflamacionit dhe mbajtjen e një lëkure sa më të shëndetshme. Fiqët gjithashtu luajnë një rol jetësor në organizmin tonë, sidomos në efektet kundërplakjes, në efektin e gripës e cila zvogëlon përthithjen e kaliumit dhe rrit tensionin e gjakut. Shumë persona, sidomos ato në vendet tona që vuajnë më së shumti nga hipertensioni ose njohur ndryshe si tensioni i lartë i gjakut. Tensioni i lartë i gjakut gjithashtu mund të jetë shkatrimtar për zemrën, për trurin, për veshkat. Ai trajtohet me medikamente, por edhe nëpërmjet një regjimi të shëndetshëm ushqimor. Fruta dhe perimet janë ndër më të rekomanduarat për uljen e tensionit të lartë i gjakut. Fiku rekomandohet për uljen e tensionit. Ekspertët thonë se fiku, si i freskët ashtu dhe i thatë, përmban sasi të madhe të kaliumit. Ky mineral është thelbësor për zemrën, për funksionin e muskujve dhe të nervave. Kaliumi balancon nivelin e lëngjeve në trup dhe rregullon rrahjet e zemrës. Ai zgjeron gjithashtu enët e gjakut, ndihmon eliminimin e sodiumit të tepërt nëpërmjet urinës. Kriprat e tepërta arrisin presionin e enëve të gjakut dhe rrisin tensionin e gjakut. Sasia e rekomanduar e kripës duhet të jetë jo më pak se 2.4 gram në maksimum. Fiku mund të përfshihet në sallata ose të hahet rregullisht gjatë ditës. Ju mund të merrni disa fiqt, t'i thani dhe t'i mbani në ujë gjatë gjithë natës dhe më pas të merrni lëngun e tyre. Fiku është një nga produktet më të mira për shëndetin tuaj, sidomos fiku i freskët është në dispozicion në këtë periudhë dhe vlerat që i ofron shëndetit janë të mërdhaja. Fiku është një nga produktet më të mira ushqyese. Fiqët e freskët dhe ato të thatë përmbajnë shijen më të mirë për trupi. Fiku i thatë ndryshe nga i freskët rron më gjatë dhe mund të konsumohet edhe pas shumë kohësh. Përveç shijes së shkëlqyer, ky frut ofron përfitime të ndryshme dhe është i disponueshëm gjatë gjithë vitit. Për të na bërë të kuptojmë më mirë përfitimet, dietologja Loven Bartra ndan përfitimet e ngrënjes së këtij fruti vazhdimisht në dietën tuaj. Këto janë përfitimet e ngrënjes së fiqeve sipas nutricionistëve. Fiqet përmbajnë fibra të cilat ndihmojnë në promovimin e shëndetit të tretjes dhe sheqerit në gjak. Ato promovojnë në tretjen duke zbutur kështu edhe masën e jashtëqitjes, duke ulur kapsllëkun dhe duke shërbyer si një probiotik ose burim i shkëlqyer i bakterieve të shëndetshme që popullojnë në zorrët tuaja. Fiqët ndihmojnë në uljen e stresit oksidativ, në uljen e sheqerit në gjak, acidit ascorbik, acidit malik dhe klorigjenik, që janë përkryesisht kryesor të pranishëm të fiku, i cili ndihmon edhe kontrollin e niveleve të sheqerit në gjak. Duke qenë një nga ushqimet më të pasur me kalcium dhe fosfor, fiku nxit forcimin e kockave dhe stimulon gjithashtu edhe rritjen e kockave. Kaliumi është një mineral jetik që ndihmon trupin në kontrollin e presionit të gjakut pasi lehtëson ndikime negative të natriumit. Kaliumi te fiq ndihmon në stimulimin e funksionit të muskujve, të nervave dhe balancon lëngun e sistemit dhe ruan ekuilibrin elektrolit. Pasuria e lëndëve ushqyese tek fiku, siç është vitamina C, vitamina E dhe vitamina A dhe antioksidantët e fuqishëm, janë një ushqyes shumë i mirë për lëkurën dhe rivendosin qelizat e saj. Fiku është një nga produktet më të mira për shëndetin e përgjithshëm dhe mund të shtohet pa frikë në dietën tuaj. Nëse doni të merrni vlerat e tij, atëherë duhet ta përdorni gjithashtu fiku në mënyra të duhura. Lëngu i fikut mund të jetë një mënyrë shumë e mirë edhe për të rritur vlerat e organizmit. Prandaj mund të konsultoheni me ekspertin tuaj të shëndetësisë përpara përdorimit të tij. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake, ndërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuaj.